Kështu, sipas përkufizimit që i bëm teoretikisht dhe praktikisht ciklit të kontabilitetit, e definuam si një tërësi hapash sistematik, si këndvështrim teorik apo praktik, do të vizatojmë framework-un, madje mund ta quajmë ndryshe me një gjuhë më teknike, workflow, no? Cikli i kontabilitetit është nga strukturat e punëve më të rëndësishme në funksionet e biznesit. Dhe cikli i kontabilitetit është thelbi i funksionit të kontabilitetit, pavarësisht se funksioni i kontabilitetit në varësi të madhësisë së entitetit ose të njësisë ekonomike, mund të jetë edhe më i zhvilluar ose edhe mund të mungojë krejt, sidomos referuar njësive ekonomike të vogla dhe për më tepër referuar mjedisit shqiptar, ku shpeshherë shumë funksione biznesi mungojnë, madje edhe funksioni i kontabilitetit, i cili ju delegohet kështu ekspertëve dhe specialistëve të jashtëm të kontabilitetit. Kryesisht kontabilistët miratuar që ofrojnë shërbime kontabiliteti, pikërisht në fushën e mbajtjes kontabilitetit dhe arsimit pasurie financiare. Edhe një herë, ta vizatojmë të framework të workflow, pra këtë tërësi hapash dhe aktivitetesh rreth të cilës përqendrohet aktiviteti i kontabilitetit si një nga funksionet më të rëndësishme të çdo njësie ekonomike. Duke qenë se dua ta vizatoj të sjell në formë një rreth dhe me kujdesshëm që ai të ngjasoj i tillë, sepse është një tërësi hapash sekuencial të një pas njëshme dhe vetëm në formën e një cikli mund, edhe në figurë në formën e një rrethi mund të sillet në formën e një cikli aktivitetesh. Atëherë, hapi i parë që unë doja ta specifikoj se hapin thelbësor, hapin themeltar, me të cilin starton mbajtja e kontabilitetit dhe organizimi i aktivitetit të kontabilitetit, pra hapi i parë i ciklit të kontabilitetit, lidhet me aktivitetin, me procesin e mbledhjes së dokumentave bazë ose dokumentave bazë dhe identifikimit të transaksioneve dhe ngjarjeve ekonomike të firmës. Unë do ta shkruaj pak shkurt, duke qenë se duhet të maksimizoj vendin. Pra, ta merr një mbledhja e dokumentacionit bazë. Për këtë hap do të flasim gjërësisht në leksionin e radhës dhe identifikimi në momente shumë të rëndësishme, kritike, madje disa më madhe atyre që kanë njohuri në kontabilitet, ndjen shpeshherë të pasigurt sepse kanë anashkaluar të startojnë nxënien në kontabilitet që shprej këtij hapi. Pra, mbledhja e dokumentacionit bazë plus identifikimi i transaksioneve financiare të firmës, dhe këtu ka goxha element që duhet sqaruar. Hapi i dytë është regjistrimi i informacionit të analizuar nga hapi i parë në ditarin e kontabilitetit. Pra, po shkruaj shkurtimisht regjistrimi në ditar. Për qita hapa do flasim, do ndalemi ndoshta edhe në më shumë se një leksion të shkurtër video, për të sqaruar praktikisht elementet e domosdoshme që ju të ndjeni të sigurt në praktikimin e këtij profesioni. Hapi i tretë qëndron në përmbledhjen ose më saktë në postimin e veprimeve të ditarit në librin e madh, në librin e famshëm të madh të kontabilitetit. Hapi 4 konsiston në përgatitjen e bilancit vërtetues para veprimeve rregulluese. Mos harrojmë që veprimet rregulluese procesohen, përgatiten, analizohen si dhe njohen nga specialistë mirëfill të kontabilitetit, duke qenë se aty do të hyjë një lloj nevojit identifikimi i tyre duke përdorur duke vënë funksion parimet e rëndësishme të kontabilitetit për të cilët do të flasim sërish në vijim. Hapi 5 ka të bëjë me përgatitjen e veprimeve rregulluese. Po, patjetër dhe regjistrimi i tyre në ditar. Për
kuptohet që edhe informacionet e rregulluese janë informacionet financiare, që shpjegojnë, aktualizojnë gjërat ekonomike të firmës në momentin e tyre. Hapi po vendosim të paralel, hapi i 6. Hapi i 6 ka të bëjë me sërish me përgatitjen e bilançit vërtetues, por tashmë post veprimeve rregulluese, të cilat i dizenjuam dhe i regjistruam në hapin e mbarshëm. Hapi 7. Ky është hapi milestone-i, progresi më i rëndësishëm. Të mos harrojmë që qëllimi i kontabilitetit, objektivi kryesor i kontabilitetit është përgatitja e pasqyrave financiare në mënyrë të përmbledhur me qëllim asistimin e vendimarrjes, që të mundësohet përgatitja e pasqyrave financiare, ne sapo prezantuam gjithë workflow në rrjedhën e detyrueshme, pra zvërthyem se cila është rrjedha e detyrueshme aktiviteteve që specialistët duhet performojnë në kontabilitet ose në funksionin e kontabilitetit për të mbritur në mënyrë të sigurt dhe të standardizuar në momentin e përgatitjes së pasqyrave financiare. Normalisht lidhjet që kthehen mes pasqyrave financiare dhe mos në një gjë praktike, për gjithë ata që janë të pasigurt në kontabilitet, janë fillimet e tyre ose duan ta nisin njohurinë e tyre në këtë fushë, do të flasim në mënyrë praktike në lidhje me çfarë përfaqëson pasqyra financiare, si harmonizohen me njëra tjetra, si duhen lexuar me gjuhë kontabile apo ekstra kontabile, si duhen vlerësuar etj. Hapi 8, pra pasi jemi ratuar kemi përgatitur pasqyra financiare, hapi 8 pason me sistemimin më të mirë dhe paraqitjen më të mirë të informacionit final, për sa i përket situatës ose gjendjes së llogarive, dhe pikërisht konsiston në veprimin e mbylljes së librit leksioneve, do të thoshë veprimin e mbylljes së llogarive të përkohshme. Ne këtu do bëjmë dallime, edhe sepse i bie që nëse u ndalen nga llogari përkohshme, pas ka dhe llogari të përhershme. Për gjithë ato sjellje, terma, koncepte, parime, do të flasim në momentin e duhur në çdo hap. Pra, veprimet e mbylljes së llogarive të përkohshme. Sigurisht që unë e përmblova një workflow, pra ciklin e kontabilitetit, rrjedhën e aktiviteteve që aplikohen dhe praktikohen për organizimin e procesit kontabilitetit në funksion e kontabilitetit të firmës, me qëllim përgatitjen e pasqyrave financiare si një informacion shumë i rëndësishëm për të gjithë përdoruesit e informacionit financiar, përfshirë këtu dhe autoritetin tatimor, të mos harrojmë që pjesa më e madhe e entiteteve ekonomike që operojnë në Ministrinë Ekonomike Shqiptare e mbajnë kontabilitetin, pak rëndësi kanë in-house apo e kanë outsourcuar tek specialistë jashtë, duke integruar aty vetëm politika tatimore. Pra, e organizojnë sipas kërkesave minimale tatimore dhe sipas politikave tatimore me qëllim paraqitjen e pasqyrave në thelb me informacionin e vlefshëm që duhet për përdoruesit e jashtëm dhe pikërisht të llojit ose të nivelit fiskal. Kështu që këtë seri hapa shumë po e përmbyll këtu, ne mund derivojmë qoftë edhe më pak hapa, nëse do përpiqemi të sintetizojmë këto, pa folur tani për lloje të ndryshme të kontabilitetit, të gjithë këtë cikël kontabiliteti unë në mënyrë të nënkuptuar ja dedikova teknikës së kontabilitetit rritës ose rrjetës, duke lënë në një anë kontabilitetin e keshit. Kontabiliteti i keshit është një organizim modest që unë nuk do ta propozoja. Madje para si kontabilitet janë thjesht gjurmë të shpjeguar në teorinë e kontabilitetit. Ose edhe në më tepër hapa, duke kam lënë një anë këtu ndoshta hapa të parëndësishëm, hapi 9, 10 etj, të cilët përvetësohen dhe zbulohen gradualisht. Kështu që tani ne po i japim drejtim ciklit të do të bisedoj një rast simpatik këtu, për të kuptuar se si këto aktivitetet pasojnë në mënyrë të njëpasnjëshme të detyrueshme, hierarkike, në një kafe orientuar nga njëri hap te tjetri. Atëherë, ajo çka mbeti tani të përcaktoj është titulli i skemës, dhe unë po e shkruaj këtu në them cikli
I kontabilitetit. Pra mos harroni këtë term, ky është termi nga duhet të filloj i gjithë formimi në kontabilitet. Dhe nga duhet të filloj gjithë leksionet në kontabilitet, në klasat hyrëse të kontabilitetit, në çfarëdo lloji programi universitar apo profesional. Unë këtu pambyll këtë video leksion, do të shihni sërish me sapo e kemi startuar me terma dhe me koncepte në leksionin e radhës, ku padyshim juve dhe vetë e intuitoni, do të jetë shpjegimi ose leksioni dedikuar hapit më kryesor ciklit kontabilitetit me tematikë mbledhja e dokumentacionit bazë dhe identifikimi i transaksioneve financiare dhe analizimi i ngjarjeve ekonomike të firmës. Mirupafshim.